Cittadini, candidati për qytetar të parë Tiranës dhe mbarë Shqipërisë do të dalë nga primaret. Dhe ne këtu jam dakord se ky koalicion mbështet plotësisht primaret. Unë përgëzoj të gjithë ata të cilët të vendosin të provohen në një garë të pa shembull në një herë në historinë e këtij vendi, që synon të jap fund kryetarokracisë, synon të përmbys praktikat e vjetra të zgjedhjes së përfaqësuesve, përfaqësimin si të tillë. Zoti Kliçi ka shprehur dëshirën, është njëri nga ata që ka shprehur dëshirën dhe unë e përgëzoj plotësisht, sikundër përgëzoj secilin personalitet të partisë ose të shoqërisë civile që vendos të provohet në garë për qytetar të parë të Tiranës apo funksionet tjera. Zotë Berisha, Osman Stafa, News 24.